Nga marrëveshja për kufirin me malin e zi Kosova nuk humb territor, kështu e shprehur presidenti i Kosovës Hashim Thaçi në një intervistë për Zërin e Amerikës, kreu i shtetit i ka bërë thirrje deputetëve të Kosovës të votojnë paktin dhe të mos mbajnë peng procesin e liberalizimit të vizave për shkak të interesave të tyre personale. Kosova nuk e humb asnjë metër katror, nuk e humb asnjë pllumb të territorit të vet. Kosova është në ullkryq të perspektivës euroatlantike apo të hapjes së një se paqartësive afatgjata. E unë, si president në vendit, dhe kam besim të plot, shumica e deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës janë për integrim euroatlantik, për liberalizimin e vizave. Duke folur për skandalin e përgjimeve, e cila prek Partinë Demokratike të Kosovës dhe atë vetë, kreu i shtetit bëri thirrje për transparencë, por nuk preferoi të mbajë qëndrime të tjera për të mos ndikuar politikisht mbi institucionet e pavarura. Është me interes për shoqërinë, për institucionet, për drejtsinë, për gjithë që të ketë transparencë në gjithë këtë proces. Është mirë që autoritetet e drejtësisë janë duke e shikuar dhe duke u marrë prandaj çdo dokument politik këtë drejtim, vetëm sa dëmton këtë proces, është edhe përgjegjësi morale, edhe politike, por edhe në të njëjtën kohë juridike. Skandali Pronto 2 ka shkaktuar protesta të vazhdueshme të shoqërisë civile dhe reagimin e partive në opozitë, të cilat kanë kërkuar hetim ndaj Adem Grabovcit për ndikimin e tij politik për emërimet në administratë dhe institucionet e tjera të pavarura.